është një realitet që Partia Republikane ka frymën trumpiste, kjo nuk mohohet, por ka dhe një rezistencë nga leadershipi saj, i cili kërkon që shumë gjëra të bëhen dhe të respektohen në mënyrë institucionale, mos dalin nga ajo filozofia dhe strategjia e Partisë Republikane, duke patur parasysh që presidenti Trump ishte një president revolucionar që donte të ndryshonte gjërat, në shumë gjëra pati sukses, në shumë gjëra pati edhe prekje të institucioneve të gjitha, por një gjë e tillë shikohet me reflektim. Kjo nga ana tjetër ka ngritur edhe një vetdije të independentët të cilët kërkojnë të marrin rol. Dhe këtu dua të përgjigjem pyetjes zotit Peka që kush do të jenë kandidatët të ardhshëm. Ka një mënyrë që është diskutuar nga analistët amerikanë, politika amerikane që në qoftë se presidenti Trump do të kandidojë dhe do shpallet siç mund të dihet kandidaturën për zgjedhjen e 2024, demokratët nuk kanë personalitet më të mirë se Bideni, edhe me filozofinë që në qoftë se e ke mundur një herë mund ta mundësh edhe dy herë. Dhe je elementi përbashkues midis të majtës për ta bërë këtë gjë. Atëre independentët që ishte shumë çudi, edhe zoti Mami e përmendi këtu, janë 31% për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë bërë prova me multimiliarder që janë futur si palë tret në zgjedhjet midis dy kollozëve, dy partive dhe nuk kanë realizuar, kanë marrë një minimum të votave. Gjithmonë e më shumë në këtë polarizim të skajshëm të dy partive me politikat e tyre dhe me drejt, në qoftë se Clinton i fitoi sepse i mori agendën republikaneve në mandatin e dytë dhe kaloi nga e majta, kaloi në qendër dhe kjo e bëri të suksesshëm. Fatkeqësisht presidenti Biden e ka çuar në një të majtë ekstreme, e tha edhe kolegu nga Amerika tani. Në këtë kuptim unë mendoj që e ardhmja është e papritur, ka një rising star, një yll të ri që po rritet, është një person që vërtet nga 0.4% që ishin zgjedhjet e 4 viteve kur u zgjodh me diferencë guvernator, tani mori 19.8%. Takoj, dëmë se po cilë disa dënë.